pra vazhdoj është një herë special për besnikit besnik Saralin Sokolit të gjithve disponim dhe alertim të mirë kushta të gjohë këtë CD special sonte tu poknohet për mafit nga Saraj për shokon shullet ju rojnë disponim dhe alertim të mirë ajde besnik kallë هذا سراي
gagal amshi bini koi ke kabab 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 sama gau gabra amshi bini koi ke kabab kabab sama gau gabra yasha yasha kale sarai kale kale